Do të ndalemi tani në një tjetër çështje, e cila sigurisht për shkak të asaj çfarë u krijua në lidhje me krizë, me një krizë të mundshme energjetike, solli në vëmendje disa mekanizma të rinj apo politika të reja që ndërmori qeveria shqiptare për ta balancuar, për të ardhur në ndihmë të qytetarëve, por nga ana tjetër për të minimizuar disi kostot e krizës energjetike. Dhe ndër të tjera, qeveria planifikoi kështu vendosjen e paneleve diellore duke u ardhur në ndihmë edhe mjaft qytetarëve apo edhe bizneseve. Dhe ne do të flasim pikërisht për këtë çështje në studio me ekspertin Rako Paja. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Paja. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që jemi bashkë për të folur sigurisht për një temë e cila ka filluar të kthehet në trend sa i përket pikërisht edhe përdorimit të energjisë, nëse referohemi paneleve diellore. Sa janë rritur kërkesat e qytetarëve për ta pasur? Unë mendoj para se dëgjova që të dëgjojmë San Remo apo diçka tjetër, më mirë qytetarët shqiptar duhet të dëgjojnë për zhvillimin dhe për energjinë, që është plani A, duke filluar dhe u rritur ekonomia shqiptare, duke prodhuar koston e parë të familjeve tona. E qartë, po nëse qytetarëve nuk i japim informacionin e dur, ndoshta bëhet e pamundur ndonjëherë për të kuptuar se sa të rëndësishëm janë panelet diellore. Prandaj jemi ne këtu që do japim informacionin 100% qytetarëve. Dhe me që jemi, a e kanë informacion? Patjetër. E kanë. Unë mendoj se qytetarët shqiptar janë shumë të shkatë, shumë të zhvilluar dhe presin me padurim hapat që qeveria merr. E cilat janë hapat në këtë moment? Që flasim, që ndërmerë qeveria. Vëmendja e fotovoltaikut në Shqipëri, sot është bërë fakt, dhe qeveria mendoj se është duke marrë hapat për t'i subvencionuar dhe për të ecur përpara. Po dakord, po ka një moment, ju thoni fotovoltaikët, po ka diferencime, ka panele diellore, ka panele fotovoltaike. Qytetarët shqiptarë ndoshta nuk e kanë të qartë për çfarë funksionon njëra e tjetra, ose shpesh i konfuzojnë dhe i ndërthurin që kanë të njëjtin qëllim. Patjetër, panelet diellore janë panelet që ngrojnë ujë, që ulin 70% të kostove të energjisë. Panelet fotovoltaike janë panelet që prodhojnë energji dhe ulin 100% koston e energjisë. Këto janë dy panelet të sjaruar në këtë formë. Megjithatë, nëse referohemi dy iniciativave të qeverisë sa i përket subvencionimit të paneleve diellore, kanë qenë shumë qytetarët që kanë përfituar sa i përket këtij subvencionimi. Kemi shifrat sakta eksakte dhe e vërteta se në panelet e ujit nuk ka ashtu aq kuadri jonë se nuk kemi me panelet e ujit, kemi tek pjesa fotovoltaike, po besoj që është një mbështetje shumë e madhe që ka bërë qeveria, duke paguar 60% të kostos. Megjithatë, fotovoltaikët janë më të kushtueshëm dhe nëse një familje shqiptare do të merrte përsipër për të instaluar, le të themi, një panel fotovoltaik, sigurisht që është shoqëruar me një sër problematikash nga pas, apo jo? Patjetër, faktikisht janë pak an kosto pak më të lartë, por ideja e se paneli fotovoltaik jeton 30 vjet dhe kthimi i investimit bëhet për 5 vjet. Unë do ta jap ta kuptonin me kilovat, 1 kilovat instaluar në një familje do kushtoj nga 800 euro deri në 1000 euro, e cila do na sjellë për kilovat si çmim do na sjellë rreth 170.000 lekë të vjetra. Automatikisht për 5 vjet kjo kosto është e kthyer mbrapa. Kështu që i ngelet 25 vjet që të marrë për kilovat. Një familje do nga 6 deri në 10 kilovat. Automatikisht nëse bën 10 kilovat do marrë 1.700.000 lekë për kilovat në vit, thata. Atëherë është një moment i artë për gjithë qytetarët për të vendosur. Shqipërinë e favorizon edhe pak vendi ku gjendet gjeografikisht, që ka rreth 283 ditë diell, që është fantastike. A kërkojnë, ndjes Mandila, kërkojnë hapësira panelet fotovoltaike për të instaluar, se shumica e atyre që ndoshta jetojnë në pallat për shkak të se ne kemi 1.001 kusure, si për në tarac kemi depozita, në për balkone, i kemi këthyrë në për garderoba, në për kuzhina, pra i kemi shfrytzuar hapsira duke mos e ditur që do të vinte kjo ditë ku do të na duhej edhe një panel fotovoltaik. Unë kam këtu një thirrje për kryebashkiak që do vinë, apo dhe këta që janë, për të marrë vendime, ne flasim për Tiranë, me që jemi në Tiranë dhe Tirana ka 1.000.000 banorë, por ka dhe shumë depozita. Këtu do dali një vendim që vetëm kati fundit mund të instaloj fotovoltaik. Për shkak të hapësirës që nuk e ka. Po pra, po tani çështja është vetëm kati fundit, dakord. Po ka drejtën vetëm ai që jeton në kat fundit apo gjithë banorët e? Jo, vetëm kati fundit. Këtu është një pa drejtë. Po kështu duhet bëhet. Do të thonë
ka raste që du të marrin vendime, edhe pse është e pa drejt, por unë ta kthej ndryshe. Të po flasim për fotovoltaikët, për fotovoltaikët. Po për panele diellore, unë jam në 4-4, duaj që ta kem panelin diellor, ku do ta vendos? Atëherë du të merren dy vendime, nëse do vendosim panele diellore, do vendosim vetëm panele diellore dhe jo fotovoltaik, se nuk ka hapësirë. Dakor, ku do ta vendos unë që jam që banoj në katin e 4? Ku do ta vendos? Kam unë hapësirë të drejtë si qytetar, se ju thoni që është një do ta shpjegoj. Do ta shpjegoj. Moment i art për qytetarët shqiptar. Këtë ka nevojë të dinë qytetarët. Okej, patjetër. Paneli diellor do 4 metra katror. Edhe një pallat mund të ketë 50 familje. Po. Atëherë këto metra për panelin diellor janë. Mhm. Po për fotovoltaikët? Për fotovoltaikët nuk janë për të gjitha, se arsye kush është. Për fotovoltaikët ne tham që duam 6-10 kW, po për kilovat do 5 metra katror. Atëherë automatikisht ty nuk të merr. Ky është arsye. E qartë, po mos duhet rishikuar ligji për të kuptuar se ku do të shkojmë në të ardhmen. Pra duhet rishikuar ligji që taraca e pallatit është një pronë e përbashkët, dhe ndoshta edhe kur pallatet e reja që do të fillojnë të projektohen, duhet projektohen me perspektivën që në këto taraca do të instalohen letemi panele fotovoltaike. Patjetër. Besoj se bashkitë e kanë përvrasi këtë pjesë dhe ndërtesat e reja po dalin me sistem prodhimi fotovoltaik. Por, nëse një pallat ka 50 familje, panele fotovoltaike duhet të ketë për të përmbushur nevojat e gjithë këtyre familjeve? Panel për ujin, e ngrohtë panel diellore. Jo, fotovoltaike. Pra, atëherë, kjo bëhet kështu. Nëse 50 familje, bëhet një llogari që kërkon nga 6 kW. Dhe na duhet diku tek 1500 metra. Për të plotësuar. Pallati mund të ketë 500 metra. Prandaj është arsye që nuk i plotëson. Edhe ne sugjerojmë që kati i fundit e ka mundësinë. Ato 10 familje apo 5 familje që janë, edhe jo 50. Se tek e fundit fare ti që e ka të parë, nuk i prish punën atij që është katë lart. Domthonë, pse mos ta lejosh? Ti je me një firmë nga administratori i pallatit. Jo, më prish punë mua ai, se unë paguaj faturën më shumë të energjisë elektrike, ai nuk paguan. Po është fati jo që ti më ka të parë dhe i ka të lartë të bëjë. Prandaj them që kjo situatë, prandaj duhet sqaruar, jo pa arsye unë bëj pikërisht këtë çështje për të sqaruar sepse pa dashje fut në konflikt banorët me njëri tjetrin. Nga ora që merr nga çështja e prioritetit. Nga ora që merr vendim nga autoritetet, nuk ka konflikt. Kur nuk ka vendim, ka konflikt. E qartë, megjithëse në Shqipëri ka qenë modës dhe reklamohet her pas here kredi për shkollim, kredi për makinë, kredi për shtëpi. Nëse do të flasim pikërisht për panelet fotovoltaike, të cilat janë kushtueshme për thënë vërtetën. A do të ketë ndonjë lehtësi pikërisht nga banka dhe oferta për ta çuar qytetarin, për ta orientuar drejt një energjie të rinovueshme? Kjo është një pyetje fantastike që shumë shqiptarë që dëgjojnë thonë bravo që e tha. Unë mendoj se këtu autoritetet dhe bankat po japin kontributin e vet. Unë besoj se së shpejti autoritetet duhet të nxjerrin matjen vjetore të energjisë, se kjo lidhet ngushtë me bankat për prodhimin dhe sigurinë e klientit për kredi. Bankat sot në dinin time japin kredi pak kolateral vetëm me instalimin e impianteve fotovoltaike, por nga kompani serioze që kanë një eksperiencë shumë vjeçare dhe kredin e pakon dielli. Kështu kam shprehen unë. E vetëm kredi që pakon dielli. Faleminderit shumë që ishit me në studio. Faleminderit juve. Faleminderit dhe sukses. Faleminderit shumë. Faleminderit.